Ata që e kanë bo këtë iniciativë, lojën e shohut, njerit edhe diasporës, ka qenë lojë fenomenale, ka qenë lojë e mirë, korekte, selamu alejkum. Faleminderit diaspor, ja pra këtu merë këtë lojën e shohut, i potë dhe lojët kampionet. Ky grup, ose kjo lojë u financua prej forumit rinor diasporës, salaon e zemra ime. Unë kërkojnë të bështinë dhe nga persona tjetë që mund të janë pjesë e këti grupi, pasi që gjdoj jokë së njënë të bëjmë aktivitetet të reja, të aktivizojmë rinjën dhe të gjitha mushët tjera.